Votuesit e Partisë Socialiste janë pro qëndrimit që bashkia ka mbetur lidhur me teatrin, votuesit e Partisë Demokratike janë kundër. Domethënë, pse duhet të ekzistojë një ndarje e tillë kur teatri është i të gjithëve? Në teatr nuk do shkojnë vetëm votuesit e Partisë Socialiste. Votuesit e Partisë Socialiste e besojnë më pak aferrën se votuesit e Partisë Demokratike. E besojnë më pak apo votuesit e Partisë Demokratike priren që ta parajgjykojnë më shumë? Jo, tani, pse për pazarin e ri dhe për liçenin artificial nuk ka një mendim të tillë. Po se për pazarin e ri ka pasur argumente që përdorin, argumente që përdorin demokratët për pazarin e ri është që thonë nisi në kohë të Bashës. Bulevardi i Ri nisi në kohë të Bashës dhe e shohin veten të përfshirë ta investim. Po qëndrimin politik të partive kryesore, qëndrimin më të egër Partia Demokratike në kohë ka qenë te investimi te liçeni. E mbani mend që urrahën me policia me votuesit e me mbështetësit e Partisë Demokratike që organizonte mitingjet e liçeni. Pse? Sepse atje u vërtetua që as nuk u bën ndonjë aktivitet privat, por thjesht u ndërtuan ca lodra dhe u gjykua që u bën një investim i mirë. Tani, nëse neve themi që votuesit e Partisë Demokratike kanë një ide të keqe për korrupsionin e inceneratorit, ase paragjykuese, ne nuk po themi të vërtetën. Komisioni i inceneratorve ka pjell një hetim nga SPAK-u që ka futur në burg deri në ministra në këtë rast, shu që ajo ka një problem korruptiv dhe afektor një problem korruptiv, këtu s'ka asnjë dyshim. E njëjta gjë te teatri. Si mos mendojnë qytetarët që është një aferë korruptive, kur atje thueshe që do të merte një firmë private, do ndërton të teatr dhe si shpërblim do ndërton të edhe një 2-3 kula nga 30 kate mbrapa teatrit. Sigurisht që këtu ka një aferë, edhe për këtë shkak bëri edhe qeveria një ligjë të posaçëm. Pra, nuk është çështje paragjykuese, këtu ka ndodhur veprime që kanë lën idenë që këto vepra janë afera korruptive. Dhe njëriu thot që kur një vepre mirë bëhet që për korrupsion, nuk është më aq e mirë dhe të drejtë ka. Unë në them